Zonja Luzha, e the pak më parë, Serbia shpreson shumë që ky asociacion të mos realizohet, apo jo, megjithëse insiston për ta bërë diçka të tillë. Tani nga ana tjetër e medaljes, është vërtet i sinqert kryeministri Kurti kur thotë po, dua ta bëj asociacionin, dhe a do të ishte një lëvizje e mirë politike që gjatë kësaj periudhe ku pritet të vendoset në Këshillin e Europës për sa i përket ndarësimit të Kosovës, të shkojë në gjykatë kushtetuese? Se asociacioni e dim për para zjedhjeve, ma do mëndja që nuk do të realizohet, apo jo? Natyrisht se nuk ka dhe mundësi me u realizu, por nëse na vendosin këte si kërkes. Jo, Dora Bagojani sta, duhet ta heqim këtë kusht. Dhe, po, me sa duke nuk ishte kundërshtim. Sepse do të vendosin, sepse ne patëm edhe takimit në Këshillin e Sigurimit, edhe patëm për shembull zëra nga përfaqësuesi i Francës, po, me kërkesë të qartë, pra nuk kemi një unitet në Bashkimin Evropian sa i përket kësaj, por të shohim se si do të zhvillohen, do të thotë rrethonat. Nëse po e them dërgimi i kësaj në kushtetuese është pak blerje kohe edhe një shenjë e vullnetit, po pra, të që një... A ka sinqeritet kryeministri Kurti kur thotë që po, duhet ta krijojë asociacionin, se kjo është pyetja. Po, që po, sepse koha kur është prezentuar drafti i Fondacionit Friedrich Ebert Park, ku kam qenë edhe unë, kam punuar në atë proces, e mandej drafti i cili është përgatitur edhe nga Bashkimi Evropian, që nuk dallon shumë, pra ka vetëm disa devijime, të themi, jo shumë të mira nga i drafti që kemi punuar ne për para në Friedrich Ebert, garanton, dhe më thonë që asnjë nga ato frikrat që kanë qenë nga levizjave të vendosje, nga kryeministri Kurti, nga deputetet e shumë, pra jenë marë garancat edhe nga Shtetet e Bashkuara që nuk do të ndodhin ato gjërat për të cilat jemi friguar. Një republikë e tretë, një autonomi, po themi, politike, etjera, etjera. Ka ende pak hapsir për shkak se kanë hyrë disa gjëra të reja që nuk kanë qenë në draftet e më parshme dhe nuk janë diskutu, po, ka, në aspektin po, e marveshjes, si arbitraje, disa çështje që të cilat mund të më thonë të kryojnë probleme në funksionalizim, dhe prandaj ndoshta është e rëndësishme që të dërgohet në gjykatën kushtetuese që gjykata ta vërtetojnë nëse edhe ky draft është në përputhje apo ka gjëra të cilat duhet të, si më thonë, kujdesen edhe të adresohen. Po. Tashti, nëse dërgohet, e di që mund të jetë vështirë kështu si hap politik për lëvizjen e vendosjes për kryeministrin Kurti, se opozita të tjerë do të akuzojnë që ja, pra ti ke thënë që se bën edhe po e bën. Mirë, po unë mendoj që politikisht për Kosovën, edhe sidomos nëse është në raport me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, do të duhet ta bënte, sepse në fakt kompletimi apo funksionalizimi i asociacionit do të mund të vinte në jetë vetëm pas pjesëmarrjes së serbëve në proces zgjedhor dhe zgjedhjeve të reja të kryetarëve të komunave. Përndryshe, ashtu ka mundësi të jetësohet. Zonja Luzha, doja dy pyesja pak edhe mbi atë që pam në OKB. Një përballje drejt për drejt midis presidentit serb dhe presidentes Vjosa Osmani. Në fakt ka qenë i menjëhershëm reagimi kur presidenti Osmani tha se së bashku me mua, me trupën diplomatike, janë edhe disa vektima të luftës në Kosovë. Një lëvizje e tillë, po, ishte një gjë e mirë në gjykimin tënd? Unë e kam vlerësuar si një simbolik shumë e fuqishme. Ka pasur edhe zëra kundër që pse të ekspozon viktimat, mos është një lloj përdorimi i tyre, po ato katër zonjat e respektuara janë katër, si me thonë, pishtaret e betejes për të vërtetuar edhe për të realizuar statusin e viktimave të dhunës seksuale edhe për të bërë të njohur botës, dhe më thonë, guximi i tyre edhe vullneti për të dalë në publik për kundër krejt sfidave, paragjykimeve, presionit shoqëror dhe marja e barës, si me thonë, për të dëshmuar për këto akte monstruoze, ka qenë një hap i respektushëm për një pjesë shumë të madhe të shoqërisë. Prandaj, ato janë mjaftë
si më thonë, të pjekura që mos të keq përdorur prej dikujt, kështu që unë e kam konsideruar që ato nuk janë keq përdorur për ndonjë diçka personale nga zonja presidente, por thjesht ka qenë si një ilustrim i fuqishëm i fjalës së saj në Kombet e Bashkuara, sepse ne jemi mësuar që Serbia e shfrytëzon atë format për të hudh gur e drur mbi Kosovën me akuzat të paqena, duke fabrikuar, si me thonë, raste, duke portretuar një situatë çfarë nuk është në realitet, sepse qytetarët e serb në Kosovë i gëzojnë të gjitha të drejta dhe ata që duan t'i gëzojnë kanë mundësi t'i jetësojnë ato, kurse ata në veri që janë peng i situatave të ndryshme nuk janë duke i jetësuar ndoshta të gjitha. Prandaj përballja e tij me viktima reale të regjimit të mëhershëm me gra si simbolik e gjitha atyre viktimave të një krimi ma të tmerrshëm si që është dhunimi seksual, ka qenë sigurisht një trënditje për zotin Vučić, ne e pamë edhe si usollaj, kështu që besoj që ka qenë mjaft një ilustrim i fuqishëm i tonit edhe i përmbajtjes së fjalimit të saj atë ditë në Këshillin e Sigurimit. Po, janë në raport të drejt zbatimi i të drejtave të serbëve në Kosovë me ato të shqiptarve në Serbi? Ne tu i referohem luginë e shpresevës, sigurisht. Aty ku kemi pasur e shkarkimin e kryetarit. Aty kemi dështuar edhe Shqipëria dhe Kosova. E Shqipëria pak ma shumë. Në fakt edhe gjatë bisedës që kam pasur me zotin Arifi edhe ai këtë potencoj. Ka dështuar Shqipëria dhe Kosova. Sepse, shqyqeni, kur është fjala në këtë politike ndërkombëtare, shteti am për shqiptarët e luginës së Preshevës duhet konsiderohet Shqipëria. E Kosova është një shtet i dytë, si të themi, si kur, sepse Shqipëria, Kosovën dhe luginën e Preshevës, edhe Macedoninë, edhe pakicën shqiptare në Maltezi, duhet t'i konsideroj si pjesë të shoqërisë së saj shqiptare dhe e ka legitimitetin me që është shtet i njohur ndërkombëtarisht edhe është pjesë e krejt strukturave ndërkombëtare, prandaj i takon Shqipërisë të kujdeset për pakicat e saj në për vendet e ndryshme. Përpos Kosovës, që është roli i Kosovës. Përpos Kosovës. Kosovës i takon se ajo pjesë është shumë afër Kosovës edhe është edhe kulturalisht edhe politikisht edhe fizikisht më afër Kosovës, prandaj i takon që të ndihmojnë me libra, me materiale mësimore, me gjitha gjëra. Pyetja ime është vetëm një, është pa mundësi... Shqipëria ka të drejtë ta ngrejë çështjen. Po, e kuptova. Përsa i përket Kosovës, e ka pa mundësi për të mbrojtur të drejtat e shqiptarëve në luginën e Preshevës, apo mungon vullneti politik në gjykimin tënd? Jo, vullneti s'ka munduar asnjëherë. Atëherë ka pa mundësi. E ka bashkësia ndërkombëtare, domethënë nuk ka leju që këto dy çështje të diskutohen tetatet, si themi, me reciprocitet. Institucionet tona kanë provuar, edhe Shqipëria nuk është që s'ka provuar, por ndoshta jo mjaftueshëm, sepse po them në plan të parë ajo mund ta ngrit çështjen në Këshillin e Sigurimit, sikurse Serbia që edhe si faktor stabiliteti në Ballkanin Perëndimor. Shqipëria duhet ta ngrejë çështjen, thotë çka po ndodh me zhdukjen e adresave, pse të shqiptarët në luginën e Preshevës nuk kanë të drejtë të punojnë me tekste ose në gjuhën shqipe ose e tjera, krejt probleme, domethënë, sepse ajo pjesë më po shpërngulet në vendet të treta për shkak të pamundësimit të një jete, askush nuk dëshiron të jetojë në një regjim që shtyp edhe vepron për të akulturuar, si më thon, një komb apo një pjesë të komunitetit atje. Zonja Lyza, faleminderit. Mbrëmje qet. Përshëndes nga Tirana. Faleminderit.